hie. Mă duc et vetia si spectator, n-aș face tragicomedie. Cu actor e mine vetă gjith, edhe un e ti. Por fatkecisht, ky nuk është teatr, dhe as kjo këng nuk është parodi. Është jeta jon, koha kur japin kahje fatit ton, dhe të ardhë më son. Por më trego, ka po e drejton, cilën ru, po e vazhdon. Pas 100 vjet e rësire, nga duart i hoqëm, pra nga të ndryshkura. Kjo nuk mjafton, se mes nesh ende ka shumë zemra të vyshkura. E që po bëjnë ne për ata, ku mbeti nderimi i vëllaut për vëlla. Më thuaj pra, kret kjo është një hata, që s'kam besuar që ndonjëher kemi me e pa. Mbetu të, s'ka por që na rëzon, kur jemi armike, rrethuar me papërgjegjësi politike, ngarkuar me tendenca paranoike, pseudopatriotike. Tingëllojnë disa fraza arkaike, që mendja e shëndosh i refuzon, pse duhet të ekzistoj mes nesh kjo dreq frike, që ndasit na i forcon. Dhe na qënë drejt një rrugë misterioze, ende pa u zhdukur kjo kundërmim ty mi e bloze. Mund të gjendemi në një gjendje komatoze, me komplikime tepër serioze. Po kush është fajtor? A thua sa ka përgjigja rëndësi, kur ndoshta një pjesë të këti faji e barti me dhe un e ti. Për ndryshe pse para hundëve tona ndodhin gjëra që asnjëri nuk i miratojmë. Ato s'do të zhduken vetëm duke i shikuar, duhet bashk që ti luftojmë. Gritu të s'ka por që na rëzon. Shikoj botën ti me përreth meje, nëse je lodhur edhe ti, atëher hapi syrë dhe shiko përreth teje. Gjeje pozicionin tënd dhe nëse do ndryshime, vepro, kryeje pjesën tënde të punës, për vete dhe për ata që i do. Deri dje kisha një ankë të vjetër, por nuk më zbrapsi as një herë, nërsa sot më mundon një tjetër. Dhe zot ale as këtë të më dërgoj në humner, se jeta na mësoj që të mirat kur nuk vinë vet. Gjithmon më mirë kalon aj që mundohet, se sa aj që pa u mërzitur pret. Ndërsa sot të gjithë jemi pjesë marës në këtë kapitull të ri historie, prej ne zhvarët se a do të shkruhet një faqe turbia, një faqe lavdije. Ngritu të, s'ka forë që me.